Drejtuese e seancës, që në datën 19 kam paraqitur një kërkesë për një proces pyetje-përgjigjeje këtu me ministrin e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale. Natyrisht, i jam referuar një çështjeje të caktuar, për të cilën kam folur disa herë në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, që ka të bëjë me mosfunksionimin e një qendre shëndetësore në njësinë nr. 5, në zonën e Irfan Tominit, dhe mendoja se ishte momenti i duhur për të marrë një përgjigje më në fund pas 3-4 muajsh nga ngritja e këtij shqetësimi apo krijimi i këtij shqetësimi në komunitet. Jemi në mes apo në pikë, të themi më mirë, të periudhës së gripit dhe, natyrisht, mijëra njerëz atje në atë njësi dhe në atë zonë nuk marrin dot shërbim shëndetësor në kohë dhe në kushte optimale për shëndetin e tyre. Që do të thotë se kërkesën për pyetje e kam paraqitur në datën 19 janar. Sot jemi në datën 3 shkurt. Po lë mënjanë faktin që Rregullorja ka 5 nene për 3 lloje, 4 lloje të ndryshme pyetjesh dhe që nuk e gjen dot në asnjë rast se kur mund ta marrësh përgjigjen. Fillon me një javë dhe mbaron me 3 javë pritje. Ndërkohë që ata njerëz atje prej 4 muajsh janë në nevojë. Mendoja që duhet të ishte edhe shqetësim i vetë ministres së Shëndetësisë për të ardhur për të kthyer një përgjigje pikërisht për këtë gjë, sa më parë të jetë e mundur. Sa më parë të jetë e mundur. Dhe po jua them: çdo mënyrë tjetër e marrjes së përgjigjes është ezauruar. Dhe, natyrisht, unë nuk pres përgjigje këtu në sallën e Kuvendit, që ja se po dua ta shikojmë se kështu, se ashtu e të tjera me radhë, se po hyjmë në muajin e pestë me shërbim shëndetësor të kufizuar për ata njerëz atje matanë. Po përgjigje shumë të qartë: kur kthehet qendra shëndetësore në zonën e Irfan Tominit? Kjo është e para. E dyta, i referohet një tjetër procesi të rregulluar me Rregullore, kërkesat për marrje informacioni. Tani janë të dy instrumente të kontrollit të qeverisjes. Ka institucione që nuk përgjigjen, ka institucione që ti i pyet për vezë, të përgjigjen për bomba, jo për vezë, s'të kthejnë përgjigje kurrë. Dhe më e keqja është që ndërpresin edhe komunikimin. Tani kam me tatimet korrespondencën e fundit që në datën 21 nëntor dhe nuk kthen përgjigje, refuzon të kthejë përgjigje. Pse? Se s'i pëlqen ajo që i them unë këtu. Po punë e madhe shumë, se s'i pëlqen të kthejë përgjigje për atë që pyetet. Zoti Braçe, ju njoftoj se kërkesa juaj për seancë pyetjesh është planifikuar në kalendarin e ardhshëm dhe besoj se në seancën pasardhëse do të jetë seanca e pyetjeve. Kështu është planifikuar në bazë të kërkesës që është depozituar. Atëherë, në bazë të Rregullores, ju njoftoj se kërkesa juaj për seancën e pyetjeve është në seancën e ardhshme dhe do ta rilexoj te njoftimet. Faleminderit, zoti Braçe! Fjalën e ka zonja Zhupa për procedurë. Faleminderit, zonja nënkryetare! Sot në rendin e ditës, në pikën 13, keni futur një projektvendim “Për ndryshimin e vendimit të këtij Kuvendi “Për Komisionin e Reformës Territoriale”. Dua të kujtoj mazhorancën se në Konferencën e Kryetarëve nuk është votuar as pro, as kundër një vendim i tillë dhe është marrë vendim, edhe me propozimin e kryetarit të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste, që kjo gjë do të shtyhej dhe do të kishte mundësi dhe do të kishim mundësi që të diskutonim për reformën territoriale. Nuk është votuar në Konferencën e Kryetarëve dhe diçka e pavotuar në Konferencën e Kryetarëve nuk mund të futet për votim në seancën plenare. Së dyti, Partia Demokratike. Së dyti, Partia Demokratike ka qenë gjithmonë e gatshme për t'i qëndruar vendimit që ka votuar këtu në Kuvend. bashkërisht, një vendim i votuar nga të dyja forcat politike, për të bërë reformën territoriale. Ju e bëtë një herë reformën territoriale në vitin 2014 në mënyrë të njëanshme dhe e pranoni edhe vetë sot që ka qenë e dështuar. Nëse doni të bëjmë një reformë që i shërben interesit publik, qytetarëve, qëndrojini vendimit që ka marrë Parlamenti, me ndihmën edhe të ndërkombëtarëve, për të pasur bashkëkryesim, për të pasur anëtarë të barabartë atje dhe për të vendosur duke dëgjuar ekspertët, duke marrë këshilla nga Këshilli i Europës, duke respektuar Kartën e Autonomisë Vendore, duke respektuar Kushtetutën e Shqipërisë, tërhiqeni atë projektvendim që keni futur sot edhe pa rregull, edhe pa Rregullore, sepse fillimisht do të duhej të kalonte dhe të miratohej apo të rrëzohej në Konferencën e Kryetarëve, dhe janë dy bashkëkryetarët ata që duhet të bashkërendojnë përmbledhjet. Nuk mundet Partia Socialiste t'i imponohet Partisë Demokratike apo të imponohet ditën, orën, momentin se kur do të bëhet zgjedhja. Ndaj janë dy bashkëkryetarë. Ne edhe në mbledhjet e komisioneve të zakonshme bashkërendojmë me njëri-tjetrin, edhe pse ka një kryetar e një nënkryetar, për të dakordësuar ditën, orën, agjendën. Ju në komisione me bashkëkryesim doni të imponoheni, doni të vendosni ultimatume. E keni të gjithë predispozitën e Partisë Demokratike, sepse e ka votuar Partia Demokratike, dhe mos veproni në mënyrë të njëanshme për të dështuar paraprakisht reformën territoriale, siç e dështuat atë të vitit 2014 dhe sot pasojat i vuajnë qytetarët shqiptarë. Sot pasojat i vuajnë ata që nuk marrin shërbime dhe që e keni dështuar. Shumë faleminderit! Zonja Zhupa, për transparencë me publikun dhe duke qenë anëtare e Konferencës së Kryetarëve, në bazë të diskutimeve që u bënë në Konferencën e Kryetarëve, aty u vendos që nëse ju do të ishit pjesëmarrës në mbledhjen e organizuar të ardhshme të ditës së hënë, pa dyshim që ky projektvendim nuk do të vinte sot në seancë. Kështu që në Konferencën e Kryetarëve nuk merren vendime, vendimet merren këtu dhe votohen këtu. Kështu që, ju lutem, për transparencë edhe me qytetarët, marrëveshja ishte e tillë që nëse ju do të ishit pjesë e mbledhjes së ardhshme ku ju nuk morët pjesë, pa dyshim që ai projektvendim nuk do të vinte këtu sot. Atëherë, fjalën e ka kërkuar zoti Boçi. Faleminderit, zonja drejtuese! Kam po të njëjtën çështje. Nuk ka pasur marrëveshje në Konferencën e Kryetarëve, është diskutuar, është dhënë vetëm një ultimatum për një mbledhje të thirrur nga.